Partia në pushtet e LSDM kërkon dorëheqjen e kryut të opozitës maqedonase Kristian Mickoski. Akt gjykimi për parcelat në Vodno konfirmon se VMRO DPMN është parti kriminele, thonë nga kjo parti. Akuzojnë për larje parash pasurim të paliqëm, fshehje të pasurisë madje dhe keq përdorim të parave nga antarët e VMRO DPMN-s. Единствената политичка агенда на Христијан Мицкоски сите овие години е како да ја кочи правдата, државата, за да го одбрани криминалот на Никола Груевски. Во оваа нереформирана партија нема никаква промена. После сето ова, после овие пресуди и признанија за криминал од енормни размери, нема друго. Христијан Мицкоски треба да си поднесе оставка. Во едно демократско општество, како и на секаде во демократскиот свет, не може политичари кои бранат криминал да добијат доверба од граѓаните. Кундр прѓиѓен га ВМРО ДПМН, është е вртејт се до токе дорхеќе дhe прѓетси, по për кружестин e ЛСДМ-с dhe ќеверис edhe atë me njëher pas gjedjeve. Dorheqjet e tilla do të pasohen me përgjegjësi, përgjegjësi për zhdukjen e vajit nga fabrika e kanabisit, që është pjesë pronësore e familjes Zaev në fabrikat e marijuanës në Mbar Maqedoninë. Do të ketë përgjigje dhe përgjegjësi për kë ka vjedhur Muhamet Zekiri, ku shkuan paratë e reketit, që sipas Jovanovskit kanë shkuar direkt tek Vice dhe Zorani. Sipas ish kryeministrit Nikola Gruevski, Maqedonia jeton në kohën kur ka gjykime të motivuara politikisht kundër kundështarëve politik të qeverisë dhe është më keq se në vitin 1949. Vendimet dhe masat e dënimeve përcaktuan para fillimit të gjykimit. Gjithçka tjetër është një teatr për publikun, pra një kohë propagande kur publiku duhet të bindet, që përfundon me një fjalim të gjatë politik dhe një lloj analize psikologjike të gjyqtarit, sepse nuk ka argumente të vërteta juridike. Regjistrimet audio pranohen si provë, kur i shkon për shtatë prokurorisë dhe gjykatës, pra pushtetit, të dënoj dikë që është objektivi tyre. Reagimi i Gruevskit vjen pas vendimit për parcelat në Vodno, ku ai u dënua me 7 vjet, ndërsa gjykata i konfiskoi parcelat në Vodno si dhe banesat, përveç banesës që ishte në emër të nënës së tij.